Sherr në avion, jam e famshme në Instagram. Një grua ka bërë sherr me pasagjerët, gjë që ka bërë që të zbresë nga avioni i American Airlines, pak para se avioni të nisi për fluturim. Në mediat sociale është publikuar një video ku i reja debaton me stafin e avionit, por gjithashtu edhe me pasagjerët e tjerë. Teksa merrte valizhet, ajo filloi të përtasme të madhe. Jam e famshme në Instagram, me filmoj gjallë. Nuk kam bërë asgjë të keqe, thot ajo duke bërtitur. Ndërkohë një pasagjer tjetër i kërkon të ulë zërin dhe të mos përtas duke e fyer. Ndërsa ajo po largohet nga avioni, pasagjerët filluan të qeshin me ta. New York Post shkruan se gruaja në video është Morgan Osman. Ajo ka rreth 1 milion ndjekës në Instagram, e pas këtij incidenti duket shifrat do rriten. Osman ka qenë po ashtu pjesë e një reality show i quajtur Bad Girls Club. Majti ekzistojnë thashëtheme se ajo ka pasur lidhje romantike me ish-burrin e Britney Spears. Kjo nuk është videoja e parë as sekundi që po bën xhire në internetit që janë filmuar në avion. Filmimet brenda avionit tashmë janë kthyer në trend, që nga përleshjet e deri te situatat e ndryshme qesharake.